Kapitini Anijes së fundosur në fundjavisht e i dehur, kishte pirë vere e ty mos të hashash në timon, dhe kur pa të afroja anien portugese të madhrave që deshit i ndimonte, tentoj të ljargon të mjetin, vetëm se manovrat e gabuara provuan kretsisht efektin e kundërt, duke quar drejt një përplasjeje. Goditja nuk ishte efort, por spostimet e beftat e migrantve të përfshir nga paniku bën që pëshka të përmbytej. Dëshmite e disat të mbjetuarve të tragedisë, së konsumuar dit më par në mezde, kanë dimuar në rindërtimin filestar të njërjes nga Prokuroria e Katanias Pregati 900 vetëve që ishi në bordin e mjetit të tem nuk arritën të shpëtonin më shumë se 27. Ata i kanë rëfyër zyrtarë dhe italian për i pecit në det dhe luftën e dëshpëruar për mbjetes. Si pas 17 vjeqarit nga Bangladeshi, Riajul Islam Slam arsye e vetë me pse a i sotit është fakti që dinte të notë dhe që kishtë e qënë në kuvert në momentin e përmbytjes, me qindra vetë mes të cilve gra e fëmi si pas ti unë bytën si të zënë në qarkë, sepse ishin të blokuar në hambarin e anijes. Një numër gjithmonë e më i madh njerëzish nisen nga udhimet e rrezikshme drejt Evropës dhe pikërisht brigjet e këtij vendi janë shndruar sot në shënjestrën kryesore të trafikantëve të njerëzve, me mira klandestin po tentojnë sidomos këto ko kalimi në kontinentin e vjetër për mes detit për shkak të ngrojës të motit. Si pas zyrtarve italian, mund të ketë deri në një milion njërës të tjerë që presin në rastin të njëgjite në anije në Libine përfshirë nga kaosi. Vetëm të hënën, roja bregdetar italian e shpëtoj 638 emigrant në 6 operacionet të ndryshme, ndërsa të martën, 426 të tjerë u arrit të nëzireshin nga një tjetër anije në vështirësi 130 km largë brigjeve të Kalabrisë.